Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në shqip. Sot përsëri do të vazhdojmë me një constraint të ri i cili quhet unique constraint. Për të parë se çfarë është unique constraint, do të ndërtoj një tabelë të thjeshtë dhe më pas me anë të këtij shembullit do ta provojmë se si ne na ndihmon ky unique constraint për të parandaluar një sjellje të caktuar. Kemi ndërtuar tabelën people, e cila ka një ID, ka një surname dhe ka një passport number. Pra, passport number është një kolonë e re të cilën unë e kam shtuar dhe do të ruaj pikërisht numrin e pasaportës për çdo person. Le ta fshijmë një herë tabelën people, të cilin e kemi ndërtuar në tutorialin e shkuar dhe e krijojmë sërish pra me këtë passport number. Tabela është krijuar, le të insertojmë disa vlera. Le të bëjmë select dhe kemi vlerat insertuara. Mirë, po kjo tabel ka një problem tek kolona passport number. Ne dim se në jetën reale dy persona të ndryshëm kanë numër pasporte të ndryshme. Asnjë gjë nuk na ndalon që të insertojmë një vlerë të duplikuar për këtë kolonë. Dhe vendosim një numër pasporte që është përsëritur dhe si ID për këtë person le të vendosim numrin e radhës që është 5. Në qoftë se ne ekzekutojmë këtë, do shikoni që personi është insertuar me sukses dhe do të thotë që elementi i fundit ka po të njëjtin numër pasaporte me elementin ose rekordin e parë, gjë e cila është normalisht e padëshiruar dhe ne duhet ta parandalojmë këtë gjë duke përdorur pikërisht unique constraint. Që në qoftë se ne aplikojmë një unique constraint mbi kolonën passport number, kjo gjë na siguron që çdo vlerë në këtë kolonë do të jetë unike. Për ta vendosur passport number si një kolon që aplikon unique constraint, mjafton të shtojmë fjalën unique dhe kjo është e gjitha. Le ta fshijmë edhe një herë këtë tabelë. E krijojmë edhe një herë dhe insertojmë vlerat. Në qoftë se ne tashmë tentojmë të insertojmë një vlerë që ka numrin e pasaportës të duplikuar, do të shikoni që ne na parandalon duke na nxjerrë një error duke thënë duplicate key value violates unique constraint. Pra me pak fjalë nuk na lejon që të insertojmë vlerë të duplikuara tek kolona passport number. Unique constraint është i ngjashëm me primary key sepse na siguron unicitetin sipas një kolone ose më shumë. Mirë, po kanë disa ndryshime të vogla që ne mund t'i shikojmë në një slide. Unique constraint. Le të shikojmë të gjitha me radhë. Mund të kemi më shumë se sa një unique constraint në tabelë dhe secili prej tyre mund të kompozohet nga një ose më shumë kolona. Ndërsa kur vjen puna tek primary key constraint, mund të kemi vetëm një të tillë dhe normalisht ai primary key mund të kompozohet nga një ose më shumë kolona, siç e kemi parë në tutorialet e para. Gjëja e dytë, unique constraint mund të përdoret nga foreign key constraint për të ndërtuar lidhjen midis dy tabelave, e njëjta gjë pra siç e kemi parë me primary key constraint, dhe gjëja e fundit, unique constraint mund të ketë vlera null, ndërsa primary key constraint nuk mund të ketë vlera null. Le të shikojmë fjalinë e parë më konkretisht se si ne mund ta bëjmë një gjë të tillë. Pra kemi thënë që mund të kemi vetëm një primary key në tabelë, ndërsa unique constraint mund të kemi më shumë. Për shembull, supozojmë që duam që the surname të jetë unique, dhe themi unique, vetëm shtojmë këtë fjalën dhe kjo është e gjitha. Bëjmë drop këtë table, e krijojmë edhe një herë, tentojmë të insertojmë këtë vlera, bëjmë select, shohim se çfarë kemi dhe tashmë ne do të tentojmë të insertojmë një mbiemër i cili është i përsëritur dhe një numër pasaporte që nuk ndodhet në databazë. Le ta ekzekutojmë këtë skript dhe do shikojmë që na thot duplicate key violates unique constraint, pra nuk na lejon që ne të insertojmë një mbiemër të duplikuar. E njëjta gjë me numrin e pasaportës. Mirë, po unique constraint mund të aplikohet tek secila kolonë veçmas ose mund të aplikohet si kombinim i një ose më shumë kolonave. Çfarë duhet të them me këtë? Për shembull, dua që kombinimi i dy kolonave surname dhe passport number të jetë unik. Dhe për këtë themi unique
hapim dhe mbyllim klap dhe përcaktojmë pikërisht kolonën dhe themi surname, passport number, dhe normalisht do t'i heqi të dyja nga rrjeshtat përkatës, bëjmë drop table, le ta krijojmë dhe njëherë këtë tabelë dhe të insertojmë vlera, të bëjmë select dhe të shikojmë se çfarë kemi. Tashmë nëse se ne tentojmë të insertojmë vlera të duplikuara sipas surname-it ose sipas passport number, ne mund ta bëjmë një gjë të tillë. Për shembull, emri Ardit Kruja ka një numër pasaporte që është i duplikuar, nëse se e ekzekutojmë këtë skript, vlera do të insertohet. Mirë po, nëse se ne vendosim po të njëjtin mbiemër siç ka rrjeshti i parë, në këtë rast do të kemi problem. Pra në këtë rast do të na thotë që kemi duplicate key value violates unique constraint. Pra tashmë krahason vlerat dyshe dhe jo një nga një siç e kishim në rastin më përpara. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.